Dikush ti mundesh me thonë, tash qysh mi ongër këtu domatina, si vjen i rahudër, edhe nuk muj me ongër tash. Atër është një sekret, një detaj i vukel. Magda Nuzin, ta demonstroj, Magda Nuzin mujna me po me limon, ose me shtyp me grimsu, ose edhe me blindu me limon, edhe me hongër me maj pak ngoj, edhe tretet prej enzimave të gojës edhe njëjta sasi me përbi, me pime sasi edhe tujit, edhe largon erën e keqe të gojës edhe dezinfektus natyral. Do më thonë, shtu edhe pak mjalt nëse vesh nuk pëlqen shija Magdanozit me mjalt. Do më thonë, Magdanoz, haj mudër kënaqemi. Po. Pastaj, pas asoj se për çdo pak naci, edhe për çdo ankesë, nutricioni ka zgjidhje. Për ata është nutricioni që studion ushqimin. Do të thonë, pasi që kemi ongër hudër ose një ushqim që na pengon era e keqe, atëherë Magdanozi muj me grimsu edhe me limon me kombinu, muj mishtu edhe pak mjalt për shije. Edhe përmishtu vlerën si antibiotik, antiseptik, natural, komplet mukozës gojës, këtë sasi e përbi, nëse s'mundesh me përbi me një gotë ujë, mundesh me gotë ujë ose me gotën e ujët me limon edhe me në që kemi bona. Që kemi prezent gjithmonë këto. Në më thënë, largon njërën e keqet gojës, është antiseptik, antibiotik, natural. Thjesht, më thënë edhe ato edhe ndimon tretë janë këptohet. I shumë interesante si fakt, sepse gjithë e vujnë këtë aromen e pakënshme të hudrës dhe qepës. Shtu që mundi me hongër edhe në drekë, në pauzë drekës, një tërshi si kjo me hudrë, ose qëfar do ushqimi me hudrë, po sekretin e keni me një kështu të vogël, me një kuti të vogël, që i ka edhe me kapak, mundi me marrë me veti në punë. Fantazi. Edhe ajo realisht nëse, kur shtuat edhe mjalt, a bojt ashtu, por ma e tro, është konsistente. Ma letë ka përdijet.